Olena Vorpsi, zonja zotrin. Olena Vorpsi, e cila është një shqiptare që jeton në pjesë më të madhe dhjetës saj ka kaluar jashtë shtetit, jeton në Francë, duke dhe për Itali. Në Francë dhe në Itali, besoj. Dyja, është një shkrimtare, e cila është personazh i njohur nga publiku. Kam përshtypjen se ka pasur një raport personal me Edi Ramën shumë vite përpara Vorpsi, apo jo? E një vetë Ramën. Nuk e di, nuk e di këto thashë tema, nuk e di. Vërtet? Nuk e di. Vorpsi e ka njohur Ramën përpara, bile ka dalë në media, Rama ka patjetër në mjedisin po pra. E artistëve të Tiranës, edhe në Akademinë e Arteve e ka deklaruar dhe vet. Po, e pra, e, domethënë, ka qenë, ka qenë një nga gocat që është shoqëruar me Ramën Vorpsi, edhe Rama e ka pas xhanë. Kështu nuk e di si ka evoluar pastaj maratonia më mbrapa, sepse secili pastaj vazhdon karrierën e vet. Sa shanse ka Vorpsi sepse i është hapur llafi, Elisa? Është një grua që ka ikur si shqiptare nga këtu, po kur vjen në Shqipëri, vjen si evropiane. Një është talent, vërtet, edhe librat e saj janë breslënës. Pra mund të ishte, teorikisht mund të ishte prezidente. Është një shqiptare evropiane në kuptimin e vërtet fjalës. Mund të ishte edhe është simpatike, Ornella. A mund të ishte prezidente... Shumë e mirë. A mund të ishte prezidente Elisa Ornella Vorpsi? Po pse jo? Pse jo? Nuk e di si plotson kriterin e 10 vjeçarit që duhet të kenë jetuar në Shqipëri, se duhet të jenë 40 dhe 10 vjeçarit, po për shkak të cilësive po flas, se tani po flas krejtësisht në parim. Jo, parim, parim. Jo se këtu po bëjmë ndonjë votim, po është një shqiptare me emër, një shqiptare shumë e talentuar. Turdi e një Vorpsin, Ornellën? Jo. Fare. Nuk e njoh. Kjo që s'mund të kesh mendim. Jo, nuk mund të kemë mendim. Sigurisht. Kalojmë te tjetri radio, ose tjetra që se ka. Kënaqet, kisha vetëm kështu me ty tani dhe me Elisën Doria pa fund, vetëm do të marr me thashmë, po Elisa nuk po jepet akoma. Vari Leska, Elisa. Ish militante dhe ish deputete, ish ministre, ish kryetare kuvendi etj etj, të gjitha postet i ka pas Vali, pothuajse. Valentina Leskaj është vlonjate me origjinë, e vjetër shumë politikë dhe Valentina, por vendosin që të ikte nga politika e moment saktuar, tani merret me jetën e vet. Se tu është ka krymë një lojë distance, edhe pse është socialiste fekur, shkurtimisht Elisa. Një zonjë Vali, vërtet, po e the një socialiste, po që duar të rokitet shpesh edhe nga demokratët, vërtet? Edhe ka dhe dëmshurin socialiste. Po, po. Pra mund të ishte Vali? Tash për të gjithë. Në parim, bo, se mund jetë në njëri, thua, jo, s'mund jetë, unë do t'i provoj me të gjithë. Pa tjetër dhe edhe në politik, Vali ka treguar moderacion, ka treguar dignitet, edhe është afruar dhe është larguar nga politika në kohën e saj. Curi? Që është me shumë rëndësi kjo që. Curi? Unë do t'a shikoja si kandidate të vlefshme për postin e presidentes. E ka përvojën, e ka moshën, e ka staturën. Dhe mirë e parasysh. Po, ta kisha unë dorë, po nuk e din që ose largimi i saj nga politika presupozon dhe pa dëshirën e saj për të kandiduar në postin e presidentes. Jo, nuk i thot jo, Vali. Po, të thash, këti loj posti duhet t'je shumë... Ja, më ti duhet, thosh e po të thosh në osuri. Po, kush do më thosh të e mua? E zëm për i moment, me sa të njofun ty. Po, jo, nuk do i thosh a... I jo, tani. Do me thënë, do i thosh a po më vonë. Po, tani jo. Tani jo. E kuptova. Vazhdojmë, Ledjo. Iku dhe Vali. Për sonte e ka fjarën. Op! Mbaruan gratë në duket,